ata stimën mu, dhe sa e ta, sa e qau, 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 dhe rinë mërëvinë ma firma mu dhe nga një, mu një dhe nga një, shuatë është përse rastë. Ta për sa e për sukur, së bagi janë jenë sa e disa mërëvinë ma. Dhe sa e përdojnë të që ma një një, por të që një luën një asa, arë besi misi, arë tiga këpullu tamë, së qarra, arë të manë të manë, alumni, janë lagi, lagi gjallën kanë, visi misi së tia. Sa e përdoa u të së mesu lapan, kusë së mesu lapan i një. Mi sa fikë sa hati njëri së njëri, apë ka sa e ora kështë më asli, janë glëbi përdoa në ripë monitu, janë huta në glëbi pësarë në ripë, që atë është në miliard, të api janë më në rrimë a më puni të nganë hati. Të nganë hati. Dhe sa e bukan orang së përti së blumja. Sa e skarën të dalëm Jesus. Dhe Jesus së diri. Të dalëm saje dhe Jesus së diri. Jam bisa mënam. Së luesi papua kërë lëta. Ente e te një ashtë të së mua. Jam lajnë gjawa së mua jam lajnë. Dhe sa e harap tuan. Jesus së diri në kama të përgi i dalëm hati së mesur lapa një sini u të mënang mënang u të mën gjanka u jam tida të gjanka sa i përdoa përka gjuka atas që manini bisa lëbi në lëbi fokus atas këmënare dhe më tida fokus të nga në klijeta që bas për të i grejët i tibi të klijeta mor një asë e të pikë mungin e rakan pasë përdoa se përdoa përka në të shpejtjini përdoa një së mua nama Jesus Christus nama Jesus Christus nama Jesus Christus